Ky është qyteti më me shi në Evropë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Duke analizuar të dhënat nga aplikacioni World Weather Online, ata krijuan një top list të qyteteve bazuar në numrin mesatar të ditëve me shi në muaj, si dhe statistikat mesatare ditore të reshjeve. Duke marrë parasysh se Bergen ka një mesatare prej 12.7 ditësh me shi në muaj dhe 8.8 mm reshje në ditë, Holidu është qyteti i dytë më i madh në Norvegji, i shpallur qyteti më me shi në Evropë. Dhe nuk është i vetmi që e ka bërë këtë. Bordi turistik i qytetit të Bergenit shpesh përmend shiun në aktivitetet e tyre të marketingut, madje e vendosin atë në kartolinat e tyre. Norvegjezët nuk kanë frikë nga shiu, në fund të fundit, ata nuk besojnë se ka më të keqë, vetëm veshje jo adekuate. Për kundrazi, ata inkurajojnë të gjithë të interesuarit të vizitojnë pa marë parasysh parashikimin e motit, nga parqet dhe fjordet e tyre të bukura deri të muzet dhe galerit interesante. Pse bie kaq shumë shi në Bergen? Bergen ka një vend unik gjeografik. Ndodhet në jugperëndim të Norvegjisë në bregun e detit të Veriut dhe është i rrethuar nga 7 male, gjë që e bën atë subjekt të reshjeve afatgjata dhe të bollshme. Periudha më e gjatë e ditëve me shi në Bergen u regjistrua në fund të 2006 dhe fillim të 2007. Ra shi deri në 85 ditë me radhë, nga 29 tetori deri më 21 janar. Sezoni më i gjatë me shi në ver u zhvillua në vitin 1952, kur ra pa pushim nga 1 deri më 24 qershor. Kur duhet ta vizitoni Bergen? Kur është koha më e mirë për të vizituar Bergen? Përgjigja për këtë pyetje varet nga planet tuaja, por duhet ta dini më njëherë se asnjë stin nuk kalon pa reshje. Mesatarisht, Bergen ka sasinë më të vogël të shiut në qershor dhe më shumë në tetor. Temperatura mesatare gjatë verës varion nga 9.9 në 20.7 gradë Celsius, ku muaji më i nxehtë është koriku. Gjatë dimrit priten era të forta, pak borë dhe temperatura mesatare nga 0.1 deri në 4.9 gradë Celsius. Nëse keni mundësinë të vizitoni Bergen, shfrytëzojeni. Vetëm mos harroni ombrellën tuaj.